i aktheu namin boksit Kosovar pas 44 viteve. Donjeta Sadiku arriti të fitoj medalje të bronz në kampionatin botror të boksit për gjatë vitit 2022. Emisioni i boksierës së vitit është pjesmarja në botrorin e radhës i cili zhvillot në New Delhi të Indis. Por pjesmarja në nxarja e rëndësishme të boksit nuk është e sigurt për Sadikun. Kjo pasi India po heziton tapais me viz boksierën Kosovare. E kjo ka shqetsuar zyrtaret e Federatës o Boksi të Kosovës. Nga gjithë do ditë e qojme letra mimella e Federatës Indis, Federatës Botnore Iba, dhe po të një të më përgjigjën a këthen edhe përgjigjën e fundit është dje, ku në thotë që jemi në diskutim ende. Problem tjetër për uthtimi në Indi janë edhe kushtet financiare. Por për këtë boksjeres në ndim do t'i dalë Komiteti Olimpik i Kosovës. Komiteti Olimpik i Kosovës shumë heri është gjendër federatave në këtë rast, dhe së dë federatës e boksit të Kosovës e cila në rasit do të mërë pjesë Nëse do të i mundësoj marja e vizës, sigurisht se Komiteti Olimpik i Kosovës do të ashtërëtën të këtë mundësi që të dilët e në ndihë. Ndryshe, shteti Aziateki a kishte pamundësoj arullëtimin sadikut në kampionatin botror të viti 2018. Donjeta Sadiku logaritët si njën nga favoritët për medalje në New Delhi. Kampionati botror në Indi fillon më 14 mars dhe do të zjas 12 dit.